Përshëndetje, jemi takuar në minutat e editarit informativ në RTS Gjirokastra, ku ndër të tjera sot do të ndiqni. Bashkia e Delvinës po realizon disa investime me bashkëfinancim për përmirësimin e jetës së banorëve, ndër projektet kryesore janë riasfaltimi rrugës hyrëse të qytetit, rikonstruksioni gjimnazit Sulejman Delvina dhe investimet në bibliotekën e qytetit. Sipas nënkryetares Brunilda Meleqi, këto investime synojnë përmirësimin e kushteve për banorët, rikthimin e emigrantëve dhe krijimin e kushteve më të mira për turistët. Kisha e Shën Dimitrit në fshatin Senic të Delvinës po i nështrohet rehabilitimit pas djegjes verën e kaluar. Kjo mundsohet falë mbështetjes së dhënë nga disa institucione të qeverisjes vendore dhe qendrore, nga deputetët të zonës së bashku me shoqatën Beslidhja e Vllazërisë Seniciote. Në Gjirokastër, fermerët që kultivojnë kultura drufrutore po intensifikojnë punën për mirëmbajtjen e pemëve në këtë periudhë të vitit. Në fshatin Topullaraj, fermeri Vladimir Drami kujdeset për 10 lloje pemësh frutore në mbi 2 hektar tokë, ndërsa thotë se për një prodhim cilësor mbështetet edhe te këshillat e specialistëve të bujqësisë. Gjirokastra ka mirëpritur edicionin e 5 të konkursit muzikor ndërkombëtar Tempo, i cili do të mbahet deri të dielën në Kështjellën e Argjiros. Ky event i Qendrës Kulturore Gjiroklasika do të sjellë në qytetin e Gurt 170 fëmijë të rinj që do të konkurojnë në disiplina të ndryshme. Ju njohim tani më gjerësisht. Në edicionin e 4 të ekipeve sportive në shkolla morën pjesë mbi 10.000 nxënës nga e gjithë Shqipëria, të organizuar në ekipe për vajza dhe djem në volejboll dhe basketboll. E pranishme në finalen e këtij kampionati, Ministri i Arsimit Mirela Kumbaro tha se në edicionin e 5 do të ulet mosha e fëmijëve pjesëmarrës dhe do të shtohen edhe disiplina të tjera sportive. Ministri i Arsimit Mirela Kumbaro së bashku me presidentin e Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar Fidel Ylli ndoqën nga afër finalet e këtij kampionati kombëtar të edicionit të 4 të ekipeve sportive në shkolla, ku ekipet e vajzave dhe djemve në basketboll dhe volejboll sollën entuziazëm, talent dhe frymëgare. Por herë të parë këtë vit, programit i ushtua edhe disiplina e shahut me pjesëmarrjen e mbi 650 nxënësve. Ministria bëri të ditur se në edicionin e 5 do të ulet mosha e fëmijëve pjesëmarrës dhe do të shtohen edhe disiplinat e tjera sportive. Komitetin Olimpik Shqiptar do ta shtojë numrin e nxënësve që marrin pjesë, do ta ulin moshën me qëllim që ky çempionat që do të ndodhë sa herë. Në edicionin e 4 të ekipeve sportive në shkolla morën pjesë mbi 10.000 nxënës nga gjithë Shqipëria, të organizuar në ekipe sportive për vajza dhe djem në volejboll dhe basketboll. Ky program kombëtar, i mbështetur nga qeveria shqiptare dhe i shtrirë në 57 bashkit në 12 qarqet e vendit, synon promovimin e aktivitetit fizik, jetës së shëndetshme, frymës sportive në shkolla dhe socializimit mes të rinjve përmes sportit. Në vitet e fundit, Ministria e Arsimit ka rritur investimet në palestra, terene sportive dhe ambiente të dedikuara për zhvillimin e sportit në shkolla, duke krijuar më shumë mundësi për aktivizimin e nxënësve. Bashkia e Delvinës po realizon disa investime me bashkëfinancim për përmirësimin e jetës banorëve. Ndër projektet kryesore janë riasfaltimi i rrugës hyrëse të qytetit, rikonstruksioni i gjimnazit Sulejman Delvina dhe investimet në bibliotekën e qytetit. Sipas nënkryetares Brunilda Meleqi, këto investime synojnë përmirësimin e kushteve për banorët, rikthimin e emigrantëve dhe krijimin e kushteve më të mira për turistët. Bashkia e Delvinës po vjon investimet në disa zona të qytetit me synim për mirësimin e kushteve të jetesës për banorët, ndër projektet kryesore përfshihen përfundimi i riasfaltimit të rrugës hyrëse në qytet, rikonstruksioni i gjimnazit Sulejman Delvina, si dhe investimi në bibliotekën e qytetit. Punimet po zhvillohen në disa sektorë që konsiderohen të rëndësishëm për komunitetin. Jemi në përfundim të riasfaltimit të rrugës hyrëse të qytetit. Është bën tashmë i gjithë segmenti dhe vizimet, janë diku te 6 kilometra.
Gjithashtu një investim tjetër me bashkëfinancim me Ministrinë e Arsimit është Gjimnazi Sulejman Delvina, i cili është vetëm gjimnaz në fakt që Delvina ka, dhe gjithë synimi është krijimi i kushteve bashkëkohore për nxënësit tanë. Gjithashtu, shumë shpejt, kemi inaugurimin e bibliotekës së qytetit. Edhe ky investim është një investim me bashkëfinancim me Agjenci Kombëtare të Rinisë. Neve shumë shpejt do nisim punimet për restaurimin e sallës së aktiviteteve të kinoteatrit. Është një restaurim, një projekt që do të financohet nga granti performancës që bashkia ka përfituar në lidhje me grantin e performancës që ka qenë pjesë e vitit 2025. Gjithashtu, Bashkia Delvin prej 5 vitesh tashmë është fituese e projektit për përmirësimin e banesave për familjet në nevojë. Sipas kryetares Brunilda Meleqi, të gjitha këto projekte po realizohen me bashkëfinancim pasi bashkia ka një buxhet të kufizuar. Ajo theksoi se bashkëpunimi me institucione dhe programe të ndryshme ka bërë të mundur realizimin e investimeve që ndikojnë drejt për drejt në jetën e qytetarëve dhe në përmirësimin e infrastrukturës së qytetit. Së pari, ndikim kanë të vetë banorët, të cilët edhe ata që janë tashmë emigrant kanë kthyer interes për banesat e tyre, sepse po e shikojnë që Delvina po merr një vëmendje, qoftë nga pushteti vendor, qoftë nga pushteti qendror. Ajo çka dua të shtoj është se jo vetëm këto investime që unë thash pak më parë, po kemi filluar investime edhe brenda në qytet, në rrugë dhe sheshe, të cilat padyshim që rrisin mënyrën e jetesës së qytetarëve. Këto investime synojnë jo vetëm përmirësimin e kushteve të jetesës për banorët, por edhe krijimin e më shumë mundësive për rikthimin e migrantëve në vendlindje. Gjithashtu projektet pritet të ndikojnë pozitivisht edhe në turizëm, duke ofruar kushte më të mira për vizitorët që zgjedhin të vizitojnë Delvinën dhe zonat përreth. Kisha e Shën Dimitrit në fshatin Senic të Delvinës po i nënshtrohet rehabilitimit pas djegjes verën e kaluar. Kjo mundësohet falë mbështetjes së dhënë nga disa institucione të qeverisjes vendore e qendrore, nga deputetët të zonës, së bashku me shoqatën Beslidhja e Vëllazërisë Seniciote. Këto ditë në kishën më shumë se 200 vjeçare të fshatit Senic në bashkinë e Delvinës kanë nisur puna për rehabilitimin e saj pas djegjes në korrikun e vitit të kaluar. Nën kujdesin e kryetarit të fshatit Llambinika është mundësuar sigurimi i bazës materiale të nevojshme për ngritjen e saj, e cila ka nisur nga çatje djegur tërësisht. Të falenderoj veçanërisht atë Joanin për kontributin dhe për kushtimin që ka dhënë dhe atë Nathanaelin që çdo ditë dhe çdo çast është interesuar që kisha të vinë eficiencë, të plot dhe shpresojmë që të bëhet mesha sa më shpejt me hedhjen e çatis. Brenda qershorit do të organizojmë një meshë që do të vinë gjithë klerikët dhe këtu do të bëhet një fest si gjithmonë në traditën që ka pas Senica dhe Seniciot. Rehabilitimi i kishës së Shën Dimitrit në Senic mundësohet falë mbështetjes së dhënë nga disa institucione të qeverisjes vendore e qendrore, nga deputetë të zonës e miq të mëdhenj të sinqertë të Senicës, ku rol të veçantë kanë Dimitër Toli, kryetari i Bashkisë Dropull dhe inxhinier Leonida Papa, hartuesi i projektit të rehabilitimit dhe ndjekës i tij me përgjegjësi e dashuri për Senicën e Seniciotët. Në Gjirokastër, fermerët që kultivojnë kultura drufrutore po intensifikojnë punën për mirëmbajtjen e pemëve në këtë periudhë të vitit. Në fshatin Topullaraj, fermeri Vladimir Drami kujdeset për 10 lloje pemësh frutore në mbi 2 hektar tokë, ndërsa thotë se për një prodhim cilësor mbështetet edhe tek këshillat e specialistëve të bujqësisë. Në Topullaraj të Gjirokastrës, kjo periudhë e vitit sjell angazhime të shtuara për fermerët që merren me kultura drufrutore. Mes tyre është edhe Vladimir Drami, i cili në mbi 2 hektar tokë ka kultivuar një shumëdhëshmëri pemësh frutore. Çdo ditë ai kujdeset për të siguruar prodhim cilësor. Në këtë fazë shërbimet janë mund të bëshënisë përkatje,
për kundra insekteve kështu që sa krijon kokrën duhet patjetër bësh spërkatje e pemëve. Për arsye që të bash shëndetshme pemën, mirë është duken deri tani po të shohim deri në pjekjen e tyre. Kryesisht dardha dhe kumlla që kam unë me shumicë janë mirë deri tani. Edhe lajthia po ashtu. Lajthia bën vit për vit s'ka problem, që këto të tjera janë këtu. Edhe qershia si vjet na bërën në fund të marsit, i bëra komplet klerimin e të gjitha pemëve. Kisha 2 vjet pa i hedhur dhe si vjet i hodha komplet pemëve, i plerova mirë. Kuptohet një çik me rezervë sepse janë shumë pemë dhe duan shumë, kuptohet, duan shumë. Do të thënë bujqësia është një gjë që do shumë të hedhësh lek edhe merr pak në fund. Nuk e ke nxjerr atë siç bën shërbimet edhe të marrësh edhe prodhimin. Me një eksperiencë të gjatë në bujqësi, Dhrami tregon se puna me pemët kërkon përkushtim të vazhdueshëm dhe vëmendje ndaj çdo detaji. Ai shprehet se pavarësisht viteve të eksperiencës vazhdon të konsultohet me specialistë të fushës për të ndjekur praktikat më të mira në shërbim të prodhimit. Unë vajta kohë dhe vërtet pyes sepse nuk pa pyetur s'ka gjithmonë mëson njeriu. Po dhe unë po të gjithë neve që kemi kultivuar si vreshta dhe pemtari, vajta vite që merrem me këtë punë dhe edhe vetja kemi marrë çik dorën. Megjithatë edhe në këtyre specialiste kur është nevoja i marrim në ashtu. Tani për sa i përket këtyre shërbimeve që mund të bëjmë tani, këto janë të detyrueshme njëherë spërkatja dhe plerimi. Krasitja njërës e para, pastaj janë tëra me radhë. Po gjithpo kam punë. Fermerët e zonës po përballen çdo vit me sfida që lidhen me kushtet klimatike dhe kostot e larta të prodhimit, por ata mbeten të përkushtuar për të mbajtur gjallë traditën e kultivimit të pemëve frutore. Banorët e Vurgut në Finiq ringjallin traditën duke festuar në manastirin e Shën Nikollës në Mesopotam. Ata kujtojnë festën tradicionale të 20 majit para vitit 1967. Pas 17 vitesh, kremtohet mesha e parë në manastirin e Shën Nikollës në Mesopotam të bashkisë së Finiqit, ishte vetë mitropoliti Gjirokastër Nathanail, i cili kreu shërbesën ujnore në këtë objekt kulti shumë të veçantë, i cili njëkohësisht edhe monument kulture. Çdo 20 maj organizohet një festë fetare tradicionale ku banorët mundohen të ruajnë të kultivojnë dhe të ngjallin traditën e të parëve të tyre. Zoti Sotir Thanasi, është kryetari i Këshillit Kombëtar në fshatin e Mesopotamit, kujton me nostalgji festat e para disa dekadave, konkretisht para vitit 1967, ku sistemi totalitar ndaloi me ligj besimin fetar. Është festë tradicionale, gjithashtu mlidheshin nga të gjitha fshatat predh nga Vurgu, nga Rizoma, nga Livina, edhe vazhdon në paniri. Gjithashtu atyre kishe mblidheshin 3-4 orkestra popullore dhe gjithse kush kërcente me dëshirin e vetë. Po kështu në bazmarimit të festës, ata të afërmit, minë të afërmit atyre dhe qënë në përshpirë në fshatin tonë. Edhe atje mbaronte festa për gjithë ditën në fshatin Mesopotam. Shoqata e emigrantëve të fshatit Mesopotam po mundohet të jetë prezente në festa që lidhen me vendindjen e tyre. Unë vi vit për vit në Shën Nikolla, se jam taksur, e kam parë që ka dhënë shumë gjëra të mira, si kish, edhe do të bajmë traditën. Sa zoti Niko Kaishi, nga fshati Fqenjë Kranes, kujton me nostalgji festën në manastirin e Mesopotamit para viteve 1967. Vija me maman timin e dark fillim këtu, me qenë se isha dhe Nikola, dhe të nesër me bësh paniri madh. Blidheshin gjitha fshatrat, edhe bësh panir deri në darkë. Pa orkestër. Domethënë kërcenin njerëz dhe këndonin me gojë. Ajo ishte bukuria e asaj kohe. Mendon se kjo traditë do të ruhet nga brezi i ri, do të kultivohet? Çdo vit edhe më pak. Për fat të keq, njerëzit nuk vijnë tani. Ju e shikoni dhe vetë, shumica janë moshe madhe, të rinj janë pak. Për manastirin e Shën Nikollës në Mesopotam shprehin interes edhe shumë vizitorë të huaj, sidomos në stinën e pranverës, verës dhe të vjeshtës. Kënga ISO polifonike shqiptare po tërheq gjithnjë shumë turistë huaj që vizitojnë Gjirokastrën. Vizitorët po njihen nga afër me këtë pasuri të mbrojtur nga UNESCO, ndërsa në Muzeun e Polifonisë kanë mundësi të provojnë dhe interpretimin e saj në drejtimin e artistëve popullor. Do të hapë botën e këngës.
Kënga ISO polifonike vijon të zgjojë interesin e turistëve të huaj që vizitojnë qytetin e Gjirokastrës, e shpallur pasuri e trashëgimisë kulturore botërore nga UNESCO. Kjo pasuri unike e folklorit shqiptar po kthehet në një nga përvojat më të veçanta për vizitorët që ndalen në qytetin e Gurë. Tingujt dhe mënyra karakteristike e interpretimit të polifonisë tërheqin vëmendjen e turistëve, të cilët kërkojnë të njihen më nga afër me traditat shqiptare. Në ambientet e Muzeut të Polifonisë, artisti popullor Roland Çenko zhvillon aktivitete dhe prezantime për turistët e huaj, duke i njohur ata me historinë dhe mënyrën e interpretimit të ISO polifonisë shqiptare. Shumë prej vizitorëve provojnë edhe vetë të këndojnë duke e kthyer këtë eksperiencë në një kujtim të veçantë nga Gjirokastra. Është një diçka që një nga gjërat më të bukura që neve e kemi dhe ne duhet t'ja bëjmë hizmetin. E më vjen mirë që këta turista këtu janë shumë të interesuar për këto vlera që ne kemi. Edhe jam shumë i kënaqur me ardhjen e tyre dhe me interesimin që këta kanë për këto vlera që ka ky qytet. Turistët e huaj shprehen se ISO polifonia është një mënyrë e veçantë për të njohur kulturën shqiptare dhe traditat e saj të pasura. Është herë e parë që dëgjoj muzikën tradicionale shqiptare dhe veçanërisht këtë lloj këngë popullore. Është surprizë vërtet dhe diçka që të krijon emocion. Në këtë mënyrë njihemi më shumë me traditat e pasura të vendit tuaj. Që prej vitit 2005 kënga ISO polifonike shqiptare është përfshirë në listën e trashëgimisë kulturore botërore të mbrojtur nga UNESCO, e trashëguar brez pas brezi. Ajo mbetet një nga elementët më të rëndësishëm të identitetit kulturor dhe folklorit shqiptar. Gjirokastra ka mirëpritur edicionin e 5 të konkursit muzikor ndërkombëtar Tempo, i cili do të mbahet deri të dielën në Kështjellën e Argjiros. Ky event i Qendrës Kulturore Gjiroklasika do të sjellë në qytetin e Gurt 170 fëmijë të rinj që do të konkurojnë në disiplina të ndryshme muzikore. Rikthehet në qytetin e Gurt për të 500 vit radhazi konkursi internacional Tempo. Organizimi i Qendrës Kulturore Gjiroklasika do të vendos në konkurim 170 fëmijë të rinj në 6 disiplina. Për të dhënë një konkurs të mirë me violin, që kam qenë klasë parë me dëshirë për këtë punë. Ç'pjesë pjesë do të luani sot? Të luaj Zvecin dhe koncerti Zveci edhe pjesën Ervarie. Herë e parë për ty që vjen këtu, apo ke qenë dhe më herët? Kam qenë edhe vitin e kaluar, po s'kam emocione fare. Po në një çmim pretendon të marrësh? Mendoj se të marr çmim të parë ose çmim absolut. Isha polish dance edhe vjet 20 që është e violin. Për ty pjesëmarrja është një pjesëmarrje e përvitshme tashmë apo si? Është e përvitshme sepse kam qenë në klasë 2 që kam marrë këto. Dhe sot je në klasë? E 6. Vin nga Kruja dhe kam ardhur që në klasë të parë, që tani jam në klasë 4 dhe kam 4 vite që konkurroj këtu në Gjirokastër. Unë e ka paruar konsideratën time, mendoj se isha mirë, mendoj se mund të marrë çmimin e parë 99 ose 100 pikë absolut. Nuk e diet. Me çfarë pjesë? Me pjesën koncertin që është në Reading Op 21 dhe pjesën Djali Kauboj. Unë quhem Michel Marqeshi, jam 14 vjeçe dhe kam nderin të jem këtu sot në këtë konkurs kaq të bukur në Kalan e Bukur Gjirokastrës. Për mua ky është një hap shumë i madh sepse kam bërë dhe konkurse, koncerte të tjera, por në një skenë të tillë, në një vend si Kala e Gjirokastrës, e kam me të vërtet nder dhe jam shumë falendëruese për ata që më dhanë mundësinë, për prindrit e mi dhe më së shumti për profesorin tim, Ergi Papadimitri. Për organizatorët, eventi është një mundësi e mirë për të rinj që të tregojnë aftësitë e tyre, ndërsa qëllimi i tij është nxitja e të rinjve drejt muzikës klasike. Konkursi është shumë i rëndësishëm sepse e para një teknika, një talentet e reja, i zbulon talentet e reja, aq më tepër që i drejton ata drejt rrugës artit, si gjuhë universale muzika, e cila zbudon shpirtrat, po përçohet tek çdo shpirt tjetër njerëzor dhe i bën më human dhe më të bukur çdo njeri. Ne jemi 4 kolege që funksionojmë prej vitesh. Lindi një ide mbas pandemisë
ajo ideja, pas gjitha sa mbyllje, bëri gjithë të rrugtim që ne kemi sot. Puna është shumë e madhe, sigurisht që ne mbështetemi dhe na mbështesin Bashkia Gjirokastër, pa cilën s'mund të qoftë edhe zhvillimi i konkursit në këtë ambient e kaq. Ministria e Kulturës, që na jep dhe lejen për të shfrytzuar Kalan si trashëgimi kulturore. Dhe mbështetja jonë të njëra tjetra tek të gjithë prindrit që i suportojnë këta fëmijë, të gjithë mësuesit që i rinë pas çdo ditë dhe i shtyjnë në rrugën e bukur dhe shumë të mundimshme të artit, po shumë e bukur. Ne na gëzon fakti në fakt që përveç se numri i fëmijëve në total nuk ndryshon, si vjet kemi 170 fëmijë, shohim emra që përsëriten çdo vit. Dhe kjo kthimi në të njëjtin vend për kaq kohë mendoj që atyre ju ka dhënë një lloj sigurie, po dhe ne besimi që ata na japin, me këto na detyron që të punojmë edhe më shumë, që të krijojmë një ambient sa më të dashur dhe më të ngrohtë, se muzika nuk funksionon ndryshe. Sigurisht si vjet kemi disiplinën e fizharmonikës, një risi që nuk e kemi pasur vitet e tjera dhe shpresoj që në vitet në vazhdim të rritet edhe më shumë, por ardhja që në momentin e parë në këtë disiplinë të 10 studentëve të Universitetit të Arteve për ne është vërtet një vlerësim. Kemi pianon, violinën, violoncelin, kitarën, si gjithmonë muzikën e dhomës, që mendoj që për një instrumentistë është shumë e rëndësishme të marrësh pjesë në një grup, sepse është ai momenti kur përveç solistit ti formohesh plotësisht në një grup muzikor. Dhe ne duam të më shohim kësaj gjëje. Ndërkohë kemi festivalin Gjiro Klasika, si gjithmonë, i cili ka filluar një vit përpara konkursit Tempo. Në këtë festival ne, me që është dhe 5 vjetori i Tempo, ja kemi kushtuar fituesve ndër vite të konkursit Tempo. Në këtë mbrëmje sot do kemi Tiziana Gaudinin, ka qenë fituese e kupës Gëzim Laro në violoncel para 2 viteve. Nesër kemi Siborën nga Prishtina dhe ajo ka qenë po të njëjtin vit fituese e çmimit Ibrahim Madhi. Sigurisht finalja është për trofet që do fitojnë fëmijët e këtij edicioni dhe uroj që çdo gjë të shkojë bukur siç na ka shkuar në çdo vit, edhe nga mikpritja juaj. Performancat e pjesëmarrësve do të vlerësohen nga juria e përbërë nga 15 antar muzikantë të njohur nga Shqipëria, Kosova dhe Italia. Dhe këtu përfunduam, ishte gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Ju falenderoj që na ndoqët, bashkë me ju takofsh.